shtiri, gzuar shqiptari. Sot më thënë së më gëna së kusha? Jo, kërkosh. Në regu, bravo, ujri. E pra, me që është kjene pak para vititri, më thënë me që është festa, që nga para vititri, na të të sfegojmë disa mësime të cilat e kemi mësuar gja për jullës që kemi pas të ditit shumë bukur, ja për shemë. Në matematik i di numra, shemë 2, 4, plus 3, Bazive? Lendita del në ora një të na të qarra i këtë e fëllë na të qështë të e në kjarru papu që? Dupika minën prej qarra i së të të faqa me shukat ullë apë Edhe dy pika të kujnë? Të ësë. Të ësë. Natës. Usa bukër në mësuse, ja pika. E, tashtë të më treguju drejtë, lëndita dhe në ora një të natës. Hajtë këtë jasa dhe pësë ndi? Lëndita dhe në ora një të natës. Bravo, shumë bukër. Hajtë më natë të kujtu. Shka është lëndita? Shka? Kur! E, e zepi, pëse? A, dhe të më një një të zlo? Ula, të qëra e sëta, dhe të qëta, ullu! Pëse, ullu! Poj, palin, lindita është emën. Lindita është pra emën, sa bukur! Hajde, tash! Që u bona bërbat, për që në të dhe të euro, po, frolla! E kështu në danca... Në zuze e për grupin bukër. Që? Grupin e bukër. Ku gjo tash për para për të nërë se lëba prej nga dhe pa. Eh, mirë danca. Sot do të klasën për sushë për cilat nga kaplojnë të stinës së dimri. Hajde më nga të rëku se për shka dy i banat. Ej, mi shanë më skesh, ka panxanesh që pram. Hajde ti, i qalaj, ka dojë për shka dhe dhe banat. Për shembull, për çka na duhet andolli? Andolli për grip. Po. Paracetamoli? Për zjami, asë temperatur. Temperatur. Bravo, sa bukur në mësuse mire. Për çka na duhet aspirini? Aspirini? Ani dhe mësuse ali hoxha, hoxha ali ja për grip. Bravo, dhe mësuse. Ej. Hajtë ka zëna që piti ke banat këti. A di për çka në Viagra? E, Viagra është kundra barkëqitjes, për mësë në shkodekë. Qysh? Kundra barkëqitjes. Kushtë të kështu? Qysh, në kështë të kështë, në e kumina, më më në teme, në kërë popes, asë është e